Mrekullia që bën rigoni për gurët në tëmbë. Të gjithi njohim vlerat e rigonit në gatim. Jo vetëm kaq, po përveç shijes aq të mirë që uje pushimeve, është dhe mrekullia që bën kjo bim edhe në mjekësin popullore. Kjo era që njohur në çdo kuzhinë shqiptare, ndihmon në lehtësimin dhe parandalimin e shumë sëmundjeve. Si shumë bim të tjera dhe çaj i pregatitur me degët e rigonit të njom, jep rezultate të menjëhershme në rastet e dhimbjes së kokës, me prejardhje nervore. Një gotë çaj do të sillte qetësinë që ju mundon të prej kohësh. Çaji i kësaj bime ndihmon dhe në rastet kur aparati tretës nuk e kryen mirë funksionin e tij. Kur ka vështirësi në tretjen e ushqimit, për të lehtësuar organizmin nga ushqimi i tepërt, këshillohet të pihet menjëherë një gotë nga çaji i rigonit. Pregatitja e çajit. Vetit e rigonit në kurimin e sëmundjeve e kanë bazën të përbërësit. Kjo bim është e pasur me vaj, kariofelin, timolo dhe teripinin. Janë pikërisht këta komponent që i japin bimës vlera kuruse. Për pregatitjen e çajit të rigonit nevojitet 1 litër ujë i ftohtë dhe në të vendosen 40 gram nga bima në lulëzim. Zihen për 10 minuta, më pas kullohet lëngu dhe i pihet i pa ambëlsuar. Pjesa që ndihmon në kurimin e sëmundjeve është e gjithë bima, por mund të përdoren dhe gjethet e saja të mbledhura gjatë kohës së lulëzimit nga qershori deri në shtator.